ju keni drejt, ne nga sytë ton kërkojmë dhe shohim një servitë penalizume për çdo situatë të re që krijon në destabilizimin e vendit, sepse burimi i destabilizimit vazhdon me Serbia. Por kjo nuk është e re. Kjo nuk është risia që pëndu. Tash 35 vjetë, Serbia ka raportet të kushtëzuara me BE-n, me NATO-n, ka pas marrëdhënie një lufte, dhe me qeverinë e SBA-s, e cila ka udhëheq aleancën luftarake kundër Serbisë dhe Jugosllavisë atëherë, kundër Beogradit. Dhe në periudhën e pas luftës, pas në shkrimit, në shkrimit kapitullimit për ne, në nënda që shumë vitit 1999, Serbia ka fillu me i riparu marrëdhënjet e luftës në marrëdhënje paqe, bashkëpunimi, por në ende nuk ka marrëdhënje partneriteti. Tani, Serbia do të vazhdojnë me pas marrëdhënje të kushtëzume. Dhe këto marrëdhënje të kushtëzume, hap pas hapi përmirësohen ose rëndohen situata të caktuara. Por ata janë mësuar me jetu, se ka pas sankcione ekonomike, sankcione financiare, ndeshkim ushtarak, dhe situata krejt që janë një ora për ne. Por ne, me SBA, kemi pas marrëdhënje miqësore. Partneriteti besim të madh, sepse ata që na kanë premtu në kryeshlinjën e vitit 1990, qeveria amerikane dhe prezidenti amerikan kanë realizu për popullin e Kosovës. Asnjëherë nuk na kanë lënë anash dhe asnjëherë nuk na kanë dëshpëru dhe asnjë veprim nuk e kanë bërë që mos me i besu. Zoti Kurti është i pari që ka ndërtu marrëdhënie të kushtuara me qeverinë amerikane. Dhe këto marrëdhënie të kushtuara i bën për shkak të Serbisë, për shembull. Tani janë tetë veprime të njëanshme apo të pa koordinuar me qeverinë amerikane për 3 vjet që ka shkaktuar zoti Kurti. Dhe që në tetë situata të tilla, qeveria amerikane ka treguar tolerancë dhe ka treguar mirë kuptim këto veprime, por ka të rekë vreten gjithmonë që nuk i bojnë Kosovës mirë vendimet e pa mençura, vendimet e njashme, vendimet e pa koordinume dhe vendimet që nuk vlerësohen që farë efekti i japin për të tjere. Zotit Kurti e po ashtu ka kushtu këto mardonje me plan tre pikesh, me plan tre fazësh dhe tani me plan tre pikesh